Harrojeni, harrojeni moshën e juj. Harrojeni se është veç një numër. Ajo që ka rëndësi është ajo që vendosni ju me zgjedhjet e juja. Përmirësoni marrëdhënien e juj me njerëzit që janë pranë jush. Do të përmirësoni edhe shëndetin e juj dhe do të jeni ma të mirë brenda dhe jashtë, thotë Richard Gere. Zgjohuni çdo ditë me buzëqeshje. Do të jeni ma mirë. Mësohuni të shihni në çdo sëmundje një mësues të jetës, në çdo vështirësi të jetës një mësim për të mësu. Mos harroni se vujtja vjen gjithmonë me ju mësu diçka. Shprehuni, por mbi të gjitha dini të dëgjoni të tjerët. Gjithmonë keni diçka për të mësu nga të gjithë. Veçanërisht nga njerëzit e thjeshtë dhe të përulur. Mësoni për mirësinë, mençurinë, bujarinë, dhembshurinë dhe mirënjohjen. Jini gjithmonë mirënjohës për jetën juaj, gjithçka që keni dhe gjithçka që ju rrethon. Nga Richard Gere.